Investimi shkon në rreth $25 million i cili përfshin vetëm thellësinë e saj. Pra shikohet hapet një pus për 600 metra i thellë, i cili do të rivitalizojë jo më pak se sa 2.5 milion tonë rezerva, vetëm në thellësi. Për rrisë kësaj është edhe qafë e buallit, e cila ka një sasi rezervash për 1.6 milion tonë. Kemi një prodhim mesatar, le themi 60.000-65.000 tonë në vit, me hapen e thellësis me përfundimin e këtyre projekteve, mendojmë që ta çojmë prodhimin jo më pak se sa 100-120.000 tonë në vit. Ka qenë një partneritet i mirë me koncesionarin, sidomos dhe një kërkesë llogarie nga ana e shtetit për detyrimet të cilat me vite nuk ishin realizuar. Jemi të lumtur që tashmë kemi gjetë gjuhën dhe investimet po bëhen konkrete dhe njerëzit po ndjejnë aq më tepër për industrinë përpunuese, e cila është një vlerë e shtuar dhe mbi gjitha ofron pagesa të mira për gjithë punonjësit që punojnë në këtë industri. Desha të falenderoj kryeministin Roma bashkë me ministrin e tij për gjitha premtimet e bëra në fushatën elektorale për uljen e moshës pensionit, për hapjen e thellësisë pusit dhe premtimi më kryesor dhe më bon ka qenë ndërtimi i rrugës Arbrit. Kjo, kështu që kryeministit aktualisht nuk kemi çfarë kërkojmë për sa kohë të gjitha premtimet të bëra në fushatë, të gjitha i ka mbajtë në një kohë rekord për një vit e gjysmë që vri. Koti mirë. Ja. Mirë apo shumë mirë? Të bëjmë një financim të ri, sepse këta njerëz këtu meritojnë një vëmendje maksimale, sepse kanë vujt jashtëzakonisht shumë dhe s'kan pas pikën e vëmendjes, vetëm bandit që vinin, i grabisnin, iknin edhe i linin në terë dhe në varfëri. Të bëjmë investimin e ri për të lidhë të dyja zonat, në basi është bërë këtë investimi shkëlqyrë këtu, edhe të ndërtojmë zonën këmpësore, transformojmë fasadat, me ndriçim që të ndjehen më në fund qytetarë dinjitos, të respektuar dhe të nderuar, dhe ta bëjmë këtë me shpejtësi.